Edhe Serbia mund të detyrohet të pezullojë ndërtimin e tubacionit të gazit të rrjetë e jugut përmes territorit të saj, pasi Bullgaria njoftoi se po ndërpret punimet në segmentin e saj. Zëvendës kryeministria serbe dhe ministria e energjisë Zorana Mihajlović ka thënë se Serbia duhet presë për projektin derisa Bullgaria, Bashkimi Evropian dhe Moska të diskutojnë rreth tubacionit rus i cili e ka për qëllim që të dërgojë më shumë gaz në Europë përmes një rruge që anashkalon Ukrainën. Mirpo kryeministri serb Aleksandar Vučić është cituar nga agjencia ruse ITAR-TASS duke thënë se nuk është marrë ende asnjë vendim zyrtar rreth ndërprerjes së punës në seksionin serb të tubacionit. Kryeministri bullgar Plamen Orešarski njoftoi më 8 qershor se vendi i tij po pezullon punën në rrjetën e jugut, pas kritikeve të ndërmarra nga Washington dhe nga Bashkimi Evropian.